Fis, por... Dakor, pra, rëthanat i shfrytëzoj, po me sa duke nuk jeci, në këtë kuptim, po them, pasi faktorin ndërkombëtar u shprej kundër, më pasi diskutojmë. Duhet të ndërfus Molliqaj në bised. Duhet qeveria Kurtit të këshillon të vendime për dinarin si pas jush, apo një qeveri e zgjedhur nuk mund të këshilloj çdo vendim, se cënon pavarësin e saj? Besoj që për me informu opinionin të ju, edhe për panelistët aty, duhet të themi disa qëra që janë shumë rëndësi. Pari, Serbia është pajtuar që të gjitha pagesat që i bënë për shtetarët të Republikës Kosovës që janë dhe shtetas Serbis, që është në ato pensione, pagat, mësimbënd dhe pagat të statit mjekësor, asistenca sociale të njajshme, do të bëhen nga asociacioni i komuna më shumit sërbet të cilën e ka pranuar edhe Kurtin në Bruxelles. Në njërën nga nene të ati drafti, do që asociacioni do të hap një logari në njërën nga bankat licencume në Kosovë, dhe të gjitha pagesat do të kalojnë nga shteti Serbis në logari në asociacioni, dhe asociacioni do të jetë a i cili do të ekzekutoj pagat apo asistencat e ndryshme për shtetarët në Kosovë. Pra ndaj nuk është duke ndohë kur farë sovraniteti, as kur farë zhvillimi, përveç se implementim i dakordimit edhe të Serbis edhe të Kosovës. Dalimi është duke ndodhur që Kurti edhe obligimet, po edhe përfitimet eventuale procesit dialogut, po dënë të paracet para opinionit publik si imponimet mjaqme. Dhe kjo është në gerë që i saj përket bashkëtisë ndërkombëtare dhe zotit Kurti, pra edhe Serbis. Në këtë kuptim, kjo është në vizimi parë. E dyta, zotit Kurti deri sonte, në vazhdimësi na ka thonë që kjo është vendimi në institucionit pamvarën, Kosovës dhe ajtë mund të flasë në emën të saj, përsa sonë të në orën tash para 15 minutave, kanë shu një qëndërën publik, ku e ka shty zbatimin këti vendimi për një muj, duke cenuar pavarësin e bankës qëndërore. Pra, bëhet qartë që ka lidhje me bankën qëndërore. Treti, sa i përket struktura paralele ilegale në Kosovë, po ashtu edhe Serbia dhe Kosova janë dakorduar që ato do të pushojnë se ekzistuar dhe ato që janë të nevojshme do të integrohen në strukturën e re të asociacionit komuna më shumit serbe. Dhe për më informimin e juve, nuk mund tjetë shtrirë e sovraritetit kur mbyllen 4 komuna ilegale, ndërsa mund tjenë edhe 15 tjera që funksionojnë. Pra, sonë të kur ne po flasim, në rajonin Ana Moravës ose Gjilanit, në Sion Jeni, kur komunë me madhe, janë 5 sëshë. E kemi në gjitur me Prishtinën, komunën paralele në Graçani. Pra ndaj, të gjitha këtu taktika, ne i kemi shfiguar me një, si me thonë, slogan, që përsoj që i ka qëndruar kohës, dhe ajo ka qenë të tjeshtë. Tension për asociacion. Sëpse Kurti në ndërko që i ka votë të gjitha këtu veprime, gjërën matë madhe që e këto, është që ka pranuar, Kosova këtë një autonomi, ose një sistem politik autonom paralel të sërbën të zohë. Mos haroni vetëm edhe tri fakte shpejt, targat e RKS në vereun e Kosovës janë bërë në muajin 10-or, pasi telefonia mobile ilegale në Kosovë, MTS e Serbis, ka dërgu qëtëtarve sërbë një pranu targat. Eqja stikerave ka ndodhur në 10-or, pasi që Dohon, me një anarka patu, po në vjetorës marë pëndimi nga Serbia për targat e Republikë Kosovët. Marpeshja për energji është fillu së patuar i në vjetorë. Të trija këto ka në ardhur pasi në muajnë tetorë në Bruxelles, kur ishte Kurti dhe Vucici para përfacuzve të Italisë, Gjermani, Francë, të bashkimit Europian, e pranoj autonomin për vërrejnë në Kosovë. Dhe Serbia po i bënë gjitha këllëshime, vetëm pasi që Bruxelli, Britania Madhë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kanë garantuar për me draft të asociacionit autonomin për sërbën të Kosovë. Që është gjithë tjetër, duhet të alezojmë në ndritën e poenave politikë dhe gjithë që shkonë drejtë të femelimit e autonomisë sërbën të Kosovë. Bogdani, imponime...